Pse e mshefi shoku jot mesazhin tënd? Tyru. Parashikimet e sotit i përkasin ata që janë të lindur në shenjat e Dashit, Gaforës, Peshores dhe Bricjapit, plus ata që janë të lindur në datat 3, 8, 8, 15, 21 dhe 29. Hajt fes thuj qa ka me ndodh sot? Po, qa mundet me ndodh është si shoku jot e anulon një takim papritur. Shefi jot ose bosi jot e ndryshon orarin pa e ditë hiç. Vetura ose makina prishet edhe do krijon shumë vonesa. Dikush pi juve kartela ka me ju blloku sot. Dikush rrin me ftohtësi ndaj teje edhe nuk e ki prit hiç këtë ftohtësi. Mesazhi zhduket, nuk përgjigjet. Mantra ditore që i mundesh me shkrujt vetit ose në komente është unë zgjohem për të fituar. Mos harroni, jetoni, besoni dhe guxoni. Diu, diu.